Kam bëjë që e khërësa më të mirë. Si ka mundësi njeri falet e nuk nalët për të këqijave? Nuk shabë e mësën? Allah u që të thonë, kush falet, nalët për të këqijave? Që ka thonë? Se përmendë Allah unë që ishtë duhet namaz. Në e me në këta. Se shumë për njëzë të thotë, e këni pa, zakonisht të domos të që ja dojnë me azan kryen. Ki edhe falet edhe shka zban. Ki falet e ka një munges. Ki nuk e përmendë Allah, ki ban lëvizje dhe. I durë ti qonë, edhe ban luku, don, e thin trupin. Po si ka thi shpirti. Se kur ti thejë shpirti dhe zërë. Kur ti bindë shpirti ati Allahu Gjellë Gjellë. A shumë mundet me po gjuna Allahu Gjellë Gjellë. Po ki, nëse e ka po vesh trupin, apo, a ne ka nërë shumë të trasmetimeve, se pengamber a.s. ka dhe në hadith, se Allahu Gjellë e merë namazin e robit, e ban leck. Leck. Edhe ja gjunë robit. Merë dhe. Me, ku ke shku me këto? Dhe zërë, qish bëhat namazin? Namazin jo shetë? Jo, namazin. Lëvizit e këtit kota. Që, apo, andaj shka tha a.s. Shiko, kur dashti me kazu se munafiki se kupton fejen, shka tha? Tha munafiki e prit pak para se me dal dili. Edhe pak para se me një akshami kër përëndoj e dili. Apo, edhe shiko tha, qohët edhe i ban 4. Qohët edhe i ban 2. Nësa ba, qohët edhe i ban 2. Jen kuru hu nakra. Si gjeli që e godet tokën. Dhe zërë, shiko, a e kuptoni pse duhet namazlijun me përngjasu me gjelin? Pse veç 4? Pse s'ka thonë 4 reqat namaz? A e dinim se vëzër? Se të munafiki s'ka reqat, s'ka mana reqati, s'ka dhikr reqati. Apo? Andaj thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, walaja kumune ile salati, ata nuk ngritën për namaz, vëzër, post dëmbela. Post dëmbela. E si njoni thëtë, si ta di unë si jam dëmbel, kjure me dhikr në shikipunt. A më nëshme përmenë Allahu Gjellë Gjellalu shumë? Ajo. Nëse përmenë vëzër Allahu në shumë, një njeri, ta dini sa namaz, a di sa shumë e përmenë. A më nëse njeri ti e shavesh të ba lëvizje, në musë që dit, a i më bëhë 100 zeza, sa i trupin atë lëviz,